Përshëndetje edhe një herë dhe mirë se po ritakohemi pas publicitetit që patëm këtu në Klang Show. Adina, mirë ndërma, si e si ke qenë? Mirë ndërma, mirë, faleminderit. Bukur, Sara, ti studion regjin, për ata që nuk e din, dhe besoj që do të jetë shumë interes dhe mësafiri unë që do të vjen. Është Besi Zeka, të cilën e paralajmëruam pak më herët që do të hap një LA Film School, Digital School, pra një shkollë të filmit digitale, po për më shumë do na tregoj vetëm ai kur taftojmë në studio. Mirë për një herit, do të shojmë se si është përgjigjur në pytjet e kutis, drejtori, a prap me film për në lidhet, drejtori i qendrës kinematografike të Kosovës, Arben Zharku. A preferonaj me qenë në lidhje apo single, është një prej pytjeve që do të mërë një përgjigjin tani. Qëfar me nëmë kur zgjohësht në mëngjes dhe eshe vete në pasqyre? Cële është takimi më i rëndësishëm për ditën. Apo të pengon që ke fillu me uzbardhë? Jo, se po dohna ma seksi. A preferon me ndajt single apo në lidhje? Kisha preferu lidhje. Si kur të ishte nesër fundi i botës, që ka kishe bo? Stan. Afrohet e kamera dhe të regona një sekret për ty. Cili është momenti që e pendua në jetë? Nuk e kuptum se cili ka qenë momenti pendesës e ti, si do qofë në të ardhëm prapë ku ti ashtë e hapër edhe për Arbenin. Tani eftojmë Besi Zeka në studio. Përshëndetje. Dina, mirë së takosh, edhe në Besin tash edhe këtu në emision. E përmendëm që po do të hapësh një LA Film School, apo Digital School, shkollë digitale të Los Angelesit. Po, ri falendet për ftesën. Mirë se erdhe, mirë se. Është një shkollë filmi, që drejtimi është një animacionit, kryesisht për fillim, po i cilat mendojmë të zgjerohem edhe për film që të bëhesh producent, regjik, gjithë aktorët edhe deri në fotografi. Para se me na tregu ma shumë për shkollën, pra, se ku do të fokusohet që e përmende, ku gabove që u ktheve? Nuk e di. A besoj që është një gabim, besoj që këmë bo mirë, besoj që është një erej që po mendoj të asion Kosovë që ka erej, që në vojit e Kosovës, o mendoj që nuk e gabim. Mrapa e kemi këtu disa spot edhe promovuse të shkollës, po edhe të punëve tua që i ke bo. Në fakt, nuk është që ke shku edhe ke jetu shumë heret në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Kam shku në 2008 edhe ishte aji guximin, ta marë guximin që shkoj të studjoj. Këtë animacioni ishte qka shumë e re, edhe ishte si një hapë shumë i madhë për mua. Edhe shkova, studiova edhe e dija ato qka dua nga vetja edhe vazhdova pas studime. Me lidhje, me këto gjona... Me njerë ka... Po, Los Angeles është një botë e madhe. Hollywoodit, të faktë, këtë edhe e filmit. Se cili që është atje, tentën për me u botë dikushi? O aktor, o producent, o diqka. Dhe më thonë, është një luft e papërshkrushme, nështë edhe shumë e mundimshme. Si ke arrit, ka qëpet me dëpërtu në faktë, sepse ti ke bërë, ta shë do nga tregosh edhe për ku ke punu animacione, për filma. Oke, ka qenë kjo, në shkollën ku kam studiu, ka qenë shumë shkollë e fashme, dhe gjithë profesorat kanë qenë ku punojnë në për si producenta Digital Domain, DreamWorks, dhe gjitha këto. Dhe kjo ka qenë një arsye pëse kom zeta shkollë, se kur janë profesorat shumë famë, shumë me përvojtë madhe, atër është mira ma e letë. Se një studentit i vynë connection, lidhje, se të mund shme qenë shumë i talentu, për kur nuk i lidhje. Edhe është një fjallë që e thojmë një industri timin që it's not about what do you have, but who do you know. Nuk e është esenca që ka ke, po ka e një. Se ka shumë njerës që dojnë të investojnë, por nuk e din ku asë i atë. Kështu që lidhja me mes profesora, si student punimet mira, ku ka marrë edhe një titull aty si student shumë i mirë. Edhe si duke i asustu edhe mu hapën dyrë në si pike parë për reklama, kam punu në reklam të Infinitit, për e të parë, tani në Alfa Romeo e këto. K
kur e bona një përvoj shumë të mirë në reklama, si efekt artist, atëherë u hapën o dyrë për film, një film shkurt edhe kështu me rallë. Sa kohë merë me boni, se e kine një show real që është disa vite me parë, një dorë të hekur të atëve që... Well, që ato si studentun që e ka po ati që ta ku të tregu, aty unë ka marrë një avë gjithë kohë si student. Por nësë të tashti është për më vajtë sa përvoj të kine, si ki 5 vjetë e bënë ma shpejtë. Por për shamull një punim me bo një karakter kështu mirë, 3D, diku një avë ditë veç animacioni i merë, si personali është shumë i mirë. Dësa për ta për filma që ke punu? Po. Ka marrë pjesë në shumë filmë ndryshëmë, njerë i pitinë me i madhe ka qenë në Transformers 4, që kam po si regjengë, kam asistu profesorin e kam dimu. A i ka marrë shumë kohë dhe dosh shumë me filozofu. Po i kreshtë ato, dosh me thonë si bëhet krejt, aj animacion, themi në këtë rast, dhe a i ndani punë, se ta që ke me profesorin ke punu, po si i ndani punë, dhe sa për puhtën... Atë karakterin, për shumë që kemë punu në bëllbije disa tjerë, për shumë ato e bon një person, po i ndonë punë, për shumë edhe e menagjojmë, a është ma dojmë ma dramatike, ma tesh ato Transformers ka bu një revolucion, si dhe mështë në efekte dramatike, këtë ato eksplodimet, edhe pasi që te e bon punën, e kim bikëshyrë, si mbi ty, supervajzerin, tanisht edhe Drejtor Creative Director, këto një mbi një shkojnë mbi ty, po unë e ka marrë atë si pozitën si asistent ku e kom asistu ato, edhe se cilë ka qenë mbi më kuptohet, se për me marrë një film t'il du të me qenë shumë përvojt male, se zakonisht kom punu në për filma si General Artist, qka do që kam pas nevoj, ku për fillim du është, qka ka nevoj të kry punë. Qka në t'kuptohet ka si General Artist? Për shamull nëse vynë me kry punë për visual effects, efekt vizuel du të me kry, nëse vynë me bu karakteri du shme bu, qka do që ka nevoj... A se pas taj, qka, profilizohane? Ka një fokuzosh, po qëri pëllësan. Për shamull mund pëllësan efekte vizuel edhe kompozim, që ajo është ku jënë specializu. Qka kuptoj me kompozim? Për shamull kër heken këto green screenat, prapa via, kër i vendosë ajo kompozohet në gjyrat, të hynë si kompozim atë. Në deshta më këthyja dhe të shkolla, studentat si të kanë me qenë shkollën tonë dhe në LA Film School, a kanë me pas më atë letë shkaku që profesorat jënë të LA, nështa me shku atje, me punu në tardhëmën, se dim që me shkolla që i kemi këtët filmit të shumë e fështirë me mbri. Një pej fuhusëve kërësore ka qenë që të hapim kërë shkollë të bëjmë lidhje me Amerikë. Edhe deri qëta shumë studentat që i kam inkuadru, janë dikon një 4-6 studentat që i ka një emrat në për filma, që i kam futë edhe i kam tregu me në fillim më seksioni mjetët materiale, po kësioni atë të ekspozonin a për botë, se filmi industria, të më thonim i filmit nuk cilë me njëherë bosh, mërsh para apo diqka. Dërë shumë profesionalizët. A paguhet kjo? A tu ka paguhet mas 4-5 vite? Po, normal që paguhet. Në shtetet jashme, normal paguhet në Amerikë. E tash këtu si doja bësh, për shambull, këtë rast? Oke, tash këtu në komendu këtë shkull të api edhe profesorat jënë nga Amerika, nga Evropa, për shambull, nga Londra. Mirë, po kjo profesorat këtë bëhet në njërë... Online, online. Tash po e spjegoj, bëhet online, sepse shumica vëtyrën, si do mos këj profesorit që është Andrew Andrews, ka punu në Godzilla, ka punu në Ninja Turtles, nuk mundet më arse, është shumë in zonën edhe me thonë drejtë edhe për kushtojnë, kështu që ndo njëherë do vinë në workshope, kështu që mënyra vetën ka qenë online, por kemi edhe profesora këtu shumë të mirë, sukseshëm, që kanë bashkëpunim me Amerikë, që është si Leard Zogjani, është shumë një artista më këgjatë mirë këtu, ka edhe tjerë është jeton Lagra, në cilë jeton ka vepru në Kanadë edhe në Norvegji, si artist i efekt vizuele, dhe ata do levizin e kemë artistin nga Ukrajina, e kom nga Italia, kështu që i ka manë gjithë bota, po mënoj shumë sa ma edhe Evropës, që tjenë ma afer që të vinë edhe këtu, edhe shkollë kam vendosë të ketë 3 herë një avë nga 4 orë shkollat e tjetë, se kam pa këtu që ka nevoj, se sidomos universitetet këtu ka nevoj për një si shkollë profesionale të ketë ma shumë praktikë, se unë shumitë e universitetet që e kam pa ka njëherë një avë nga 1 orë e gjysë, unë mendoj që shumë pak mjaftu shumë. Unë e vetë ligjera një prej Universitetet në Kosovë, me ndoj që shumë pak e mjaftushme për sidomos për artista që dojnë me hy, sidomos 3D-ja shumë pak e mjaftushme. Kjo animacioni është nështa për herë para, po ka dhe në për... është për herë në parë, për shumë. Është ka dhe në për shkollat, në për... Jo, është për herë të tjera. Dizajn ju shumë animacioni. Po, dizajn grafika është. Është e vetëme dhe vetëme është që une që ligjera me një universitet këtë 3D-në,
Po, thashtë në nuk mi afton, kështu që është e vetë një shkollë në rajon që nuk ka sa e kom bo, nëse rrisër që dhe në Serbi, Knej, Dikan, Shqipëri. A pëse do me thonë ti do me thithë edhe prej shteteve rajoni? Po me ndonë ajo është qëllimi, po zgjerohem edhe të qetëm një pikë në hartë, diku në botë që edhe në Kosovë ekziston një kësi shkollë. Mande i për mes rjetëve që ki dhe lidhjeve që bën me Los Angeles mundeni me punu një grup që profesionalizohet. Ta, ju vetëm për filma shqiptar, tani, se dhe tjetë shumë ma letë për regjisore dhe ma mirë, po edhe për televizion e besa që të krijojnë diçka pak ma kreative, do të komunikoni, do të merë një punë nga Kosova që të kryhen për filma ndryshëm të Hollywoodit. Po, a mundet me egzistu kjo mundësi në tarë? Po, që kjo qëllimi jem që të prodhej student, artist sa ma të mirë, edhe për një kohë, më së tomë shkurë, por diku në mbrana 2-3 vite, të bëjmë një ekip shumë të mirë, edhe të bashkohem gjithë, edhe të prodhojmë diçka për Hollywood, edhe për nëso është nevoja, për me marrë në diqmim. Shkolla ta është në shkurt? Ta është shkurt dhe hapet. E mirë, a është bërë për zgjedhje, apo cilat jenë kriteret? A duhet para prakisht me pas, për shembull, eksperiencën këtë? Okay. Në këtë lami, një farë formë, se të na eksperiencë e fresë këtë mundës më pasës. Për mendim të amin, une si pike e parë që e shof një artistë ose student që do me hymë këtë botë, e shof nëse e donë me zemër, atë lami, edhe ajdo e mësaj. Se asë une nuk e kam ditë, asë kështë ka ditë. Por nëse për në me e dashuron me thonë me këto, ti ki me arritë, nuk është e pa mund që mësë me arritë, është diçka që botë. Vishë nëse dashuron, nëse jo... Sa ko merë, kërë po thunë nëse donë? Po ta është të kemë varë për talinë, mas parti nëse... A mundet për 3 vjetë dësë gjatë shkolla, po? 2 vjetë. A 2? A mundet brenda 2 viteve me... Po është. Në fund, kur ta përfundan, a mundet me uqutë shkollë, kolegjë... është që shkollë profesionale. Shkollë profesionale. A mundet kë shkollë profesionale, kur ta përfundan, me qenë aji aftë me punu? Po pa tjetër. Kjo është... Po qëllimi i kësojna që në tash... Kër vjen artisti, një gjoja garantoj që do të delë shumë profesional kër të kryrë. Që ajo qëllimit, se për atë i kam bo vetëm 10 studenta, dhe jeri 20 mësë shumë që ka me qenë, që po mëndohen të ketë sasi pak, ndërsa kualitet shumë. Sepse nëse është rritet sasi identitet, atë e cilësi nuk ka, se së më shumë i në gjuti gjitha to personë. Për shambull, kjo shkollë kushtane, dhe sa ka qenë rezik në shta për ty, me investu me një shkollë me tëm këta profesora, kër e din që gjendja ekonomike në Kosovë, nuk është edhe aqe mirë, dështë avesh një nivelli njerëzve që mundet me pagu një shumë t'ilë, edhe plus sidomos kur e dim që këtu nuk ka shumë njerë që investojnë për artë, për shambull, për fëmijët e tëre, nuk ju duket që kanë perspektivë. Po, për shambull, para të dite dhe gjova që kanë një naminu për Oscarin me pa qenë kjo me pa full, para disa vetish ka në under, apo të në qështë është ajo menimi është i pa mundër për Kosovë, ose për futbolistat që po arrinë të shqiptarë. Unë menoj që tash është hapa e mendimi që peshojnë që nuk është veç ekonomia, juridiku, drejtime, ka dhe drejtime tjera, dhe mund është me arritë nëse donë. Edhe unë menoj që ka bu shumë shpejt bugë, kjo industria entertainment business në Kosovë edhe menoj që o ka e merë atë farë vëmendin shumë edhe po kanë shumë sukses. Unë mendoj që qmin që e kam bo është ma okej, sepse nëse ti shkon... A ta të regojnë qmimin apo kem betër të kështu? Mune dhe po me mbetë, kush e interesu më thirë dhe e kuptam po. Po, që ke që të thonë është që nëse ti do me shku në LA që që akum bu, me shku në USA, me studiu, është maramen së shmeme dhe shkojnë. Po e din që nëse i për me... Jo vesh në LA edhe në për shkulla cilat janë Evropion që drajta. E ndërsojnë e këta e kema rritë me një shmim pak ma tullë, sepse këta artista që punojnë, këta i njofë personalisht edhe i disojnë profesurat mi, edhe me një farë njofësie, me një farë mitësie, kanë arritë që me ndimu dhe sa shkolla fillojnë të hapet ngritën. Ti merë komë, do me thonë, nuk ka pas hezitim, a kanë po ata si ndoshta diçka që mundet me qenë kërcënuese për ta, sepse në të ardhmen profesorit tënë, ma leti vjen një studio të Hollywoodit me ardhë në Kosovë, me gjeneru punë, me ofru punë edhe me i krysë, sepse paguën nështë edhe ma pak sësa ata që jetojnë në LA. Që kjo është qëllimi, për shambull, Mel Gibson ka shku në Dubai, ka hapë kompanin, e ka lënë këtë Hollywoodin, dhe pe i Dubai po prodhën. Qa ka hapë Mel Gibson? Profesorit sa Mel Gibson, së përjënë, është në Dubai, për atit po prodhën e filma, dhe me tonë se është punëtëria shumë, për shambull, në Turki, për problem për amin, ose vetë iPhone-i. Unë mendoj që, për shamull, Disney World, DreamWorks, kanë edhe kompanija një ndi, kanë në për Dubai, ku e dërgojnë filmin, e bojnë, e menagjojnë bugjetin, që mos të shkojnë gjitha paret aty. Unë mendoj që është ma e mirë për ata, sepse për prodhoj një film me një kualitet kogjat mirë, dikun mund të thamë 90% për shambull me u afru filmit kualitet Hollywood, edhe kushtërin edhe të holla, edhe është diçka më ndryshe, nuk e din kur qëfar talenti mundën me të ku këtu, apo kreativitet të këtë ndryshe. E besit ti vetë për shambull, ku
ku kime mbet faktikisht se ti e ke marrë eksperiencën tash po po don me nda këtë eksperiencë me gjithë ata që janë të interesuar për vetë nuk po duket është një prej shkollave themi kështu profesionale po një diçka që ka një të ardhmë shumë po. Shumë të madhe edhe gjithë ata që duan filmin kjo ka më ngritë edhe cilësinë edhe të filmit po edhe cilësinë televizive saj për këtë vizualitetit Po, qëllimi jam është mirëm sa më shumë tash me këtë. I kam lënë, domethënë, nuk jam shkput me lidhje pe atje kuptohet se na bën ndonjëshka ndërkohë edhe për vete. Tash jam me dy filma si supervisor, efekt vizuale dhe kam marr 6-5 studenta që po janë kuadroj, që akoma bën sin dhe kanë akoma janë xhirimet kanë me ardh. Edhe me angazhu edhe kjo qëllimi që gjatë kohës ku studenti studion shkollë mi pru punime ku ata më ballafaqu direkt me filmin sepse kur studenti notohesh me notë me son film nuk ka notë bën ose se bën apo të ne vati ballafaqu dallimin me studentave të cilët janë në LA që janë rritë ndoshta në përvende afër aty edhe studentave që janë në Kosovë A janë ma kreativ, ma punëtor, a dinë ata në Amerikë që ndoshta e kanë pak ma të lehtë se na këto? Kreativiteti më ndoj që nuk mundet më kurzu ose me gjiku për askon, ati kanë kushtë shumë alirë. Jo, ma shumë, ka, do me thonë, së është edhe mënyra që shëritësh, rrethin cilin një ndikon e kreativitet. Një njeri që do me hinë në industri filmit ose të animacionit, të me pasat logikën atë kulturën familjarë për i fëmiri, sa vëllëten, nëse gjithë familja është doktora, a vëllëten, është pak problem, nëse... Një këtë doktora, okay. këtë më të para qika. Ajo është bukur, ajo është mirë, këtë bukur revolucion. Po të me thonë që nuk mundesh me gjikus, se që unë këmë shkupe i Kosovë, këmë dalë atje, edhe Se cilë e ka atë arrinë, është më mërë mërë që si student, të është me gjithë njërën tonë që është me dëpërtu. Ne e besë ngrisë do të takohemi edhe herave tjera, po më ndoj, kur të ka diçka ma konkrete saj për këtë punimeve, se shumë kësha pasë që mi pa, si po i punojnë këta të përzjedhori që janë për këtë vit akademik apo të shkollës profesionale. Po kur e përmendë që jenë në projekt me dy filma, si funksionan? Ata i gjirojnë skenat, i kanë kromaki gjithë skenat, edhe e ki ti librin e gjirimeve, apo të vinë si e kërion të ashtë këtë ata ambient. E ki të me fotografi se që ka duan ata të vizatume, apo... Oke, ta është këj producenti që kënë për shkollë që ka me jabësem, a është një prej producentat mi edhe këj mi gjenë punë të oferta dhe të fëtë vazhdo punën se javlen këtë film për shambu. Edhe une, se pari, ledzohet skripta që ka me ndonë film, edhe ti e shenë jadel apo nuk jadel që ka bënë, që ka ki nevoj sa artista, për që ta është producenti efektit zueli i cili aj e bënë ekipen. Ta shajim zedhë mu, si efektit supervisor në Big Shirts i efekteve, ku e menagjën këtë artistat. Edhe ti dush mi menagju këtë artistat, tani janë udhecat, gjithë të tjertë. Janë që ti dërgojnë punimet, gjitha këtë gjonat, është skena ku është pre-production, para gjirime, production gjirime dhe post-production ku në atakon gjithë neve. Po gjithmon me ndimin e regjisorve, ndimin e producenve, gjithmon duke bisedu, qysh mi dalë mami, creative director, me gjithë këta, edhe në fund besoj që arrijet ajo. Po, me qenë pjesë të shkollës profesionale nuk ka mosht limituar? Pe 16 vetëve, du të me qenë, po. Deri sot gjerdhe. Deri sot gjerdhe. Si është si qëndron mes me rrjetet sociale? Qëndron mirë, po jo shumë aktiv. Nuk është aktiv, a? Në Instagram? Jo shumë, dështë ta në Facebook ma shumë, se për Instagram jo. Atër, selfie ka ma shumë, për punën e ti nuk ka postu shumë, për pës disa artikuve të ndryshme të gazetave për LA Film School, me familje, Të kemi nda përqindjet këtë që i kam përmbledh. Kjo është për kretin Instagramin e Besi. Për kretin Instagramin e Besi, ja ku e kemi nalë 18.2% punën, edhe kjo ka qenë një reklam faktikisht qyshën këto, qyshën fillim të vitit, diku gjatë vitit kalum, që ka bo shumë bujt mua dhe se në përqytet se për qëka do me thonë kjo. Do me thonë kjo ka qenë si një teaser. Ka qenë si reklam po, edhe shumë i kam dëgju që o Coca-Cola, se Samsung, se ka qenë... Kam dash me të regu që nuk e dina është për fotografia, për aktrema, për... Së këtë është artë, artistë, se kjo është... Njerë po fillojnë me animacion dhe të zërojnë deri në film producent që ndo qëtë. Po, ku mundën ata me... Ata që përnashojnë dhe që dojnë me interesu, ku mundën me gjithë? Përmes Facebooku, da ka faqe LA School? Po, është për faqe www.lafschool.com
edhe është dhe në Facebook, edhe është numri telefonit aty, si në billboard atje, edhe mund me na thirrë me kontaktu gjitha informatat, përveç shkollës tatseki që është 2-vjeçari, kena dhe trajnime 1 mujore, 3 mujore, për shembul nëse dikush është i avancum, të në dhe më mi përmirësu aftësit e tyne, mundet me zedhë kursin ose trajnime 1 mujor, ku pëlla faqohet me ato që donë. Ska nevoj 2 vjetë. Me shku, apo në shtatë 2 vjetë është shumë mirë, sepse profesionalizohen. Faleminderit shumë, Bes, që ishe musafir këtu në NIN, do takohemi pa tjetër edhe disa herë, po besoj, qëse jo vetëm në NIN, për në emision e tjera të klanit, të klan Kosovës, ku do të përcjellim punën edhe në shtatë produktin e parë, bebën e parë, që e nëzirë e lejësu film, do të kemi sërështë të në studi. Faleminderit shumë, nësa për fund, shkojmë me pa videoselfin e Yl Limanit, që në ka sjell e në kasë për emisionin e NIN. Mirë mëngjesi. Zakonisht kur të zgjona mëngjes me njerë dalë, zakonisht ditëve t'javës ose kur e kam naj punës e diqka, do më nuk më bjenë shpe me pi kafe, qaj, se në më mërë mëngjes. Pësot, ja qisëm vidit një kafe. Mirë është i mirë, për naj fata të mirë, kur jem rana, është e kinë zetë, edhe është e burën jashtë të rrasë, si të dëqë jashtë të ngrijështë, mërdhijështë, që të janë isë me dalë për qefet, njëjtë e kam me donë këtë përshtypje për stinën e dimrit në përgjithsi. Ta shumë të unisë për studio, në studio shkoj gati gjithë ditë, për shkak se është shumë e vërtet që inspirimi edhe i ditë për një kongë, tekstet, vijat, melodike, mund me të ardhë në venet ma të pazakën të në rrugë, në shpërë, në banjë, në fakultet, gjatë ligjërata. Kështë nga ka ardhë? Nga këtë ija. Po ma me se, këto je po jetaj halja. Hata s'ke do lata? Ja, zë. Kjo është gjyshja jem. Me cilën e kaloj nga një pjesë. O, qka pre ko me qit? Bo një gjyshja ka mire s'me dorë. Qa është të? Hello! Jemi këtu në Straight Dope Entertainment me Chikishin dhe me Gzimin. Këto në kalë shumicën e kohës tam, se më durojnë shumë këta dy djemtë. Edhe nëse nga përqenë kja, masej... Bojnë pjesë tjera. E bojnë pjesë tjera, vazhdojnë me prodhimin e tekstit, po qështë të bojët vija melodike, kër biti është i mirë, edhe kër të përqenë, edhe mas nëjtë e në pahire që nëjtë melodina e notë i përqenë ose gzimit ose që kishit, edhe hi atë e boj. Shumica e kongëve ta një përfundojnë. I këthejo mingojnë a mas njave, dyjave, mas një që kishit dhe diçka e kongu nuk më dëg, për nëjtë jetër më thirë, ose e thirë në ratë ratë më gjistë, dhe nëjtëm që kesh që qaj sajnë që këna bërë shumë i fort, dhe të me e kry sa ma heret. Paka shumë kjo ke një guide, ose një rrugë që shko dhe rritë e përfundimi një kongës, është e knaqësi, e faleminderit Gzime dhe Chekiq që ishit pjesë i kësaj video të shkurë. Shijeme. Ta shem të këfynë shpe, mas 2 sesioneve në studio, është në ata ma eftaftë. Shkërkan edhe shollam rrina shpemi